Pika panoramike e Vlorës, e ndërtuar si një balkon për të soditur bukuritë e qytetit, është kthyer sot në një pikë vërtet të rrezikshme, siç mund ta ndiqni edhe nga pamja të si rrjedhoi e papërgjegjshmërisë qytetare, kangjëllat janë shkuar teksa me dhjetra xhama të vendosur këtu tashmë janë shkatruar totalisht. Është kthyer në një vend ku mund të rrezikohet jeta, prandaj për të mos ndodhur tragjedi, duhet që kjo pikë ose të merren masat të rehabilitohet edhe njërë nga e para ose të mbyllet, duke mos u lejuar qytetarët apo edhe turistët ta vizitojnë. Një prej vendeve më të mrekullueshme të qytetit të Vlorës është kthyer sot në një vend ku të rrezikohet jeta. Kangjëllat e shkullura prej vendit, xhamat e thyer, vandalizmat e bëra përgjatë gjithë projektit, shkrimet me bojë edhe të fjalëve jo të ishme kanë shkatëruar balkonin e Vlorës, i krijuar për të ofruar një imazh pozitiv të qytetit në sytë të tuajve. Sot pika panoramike të ofron një imazh as pak dinjitos, që për krijimin të këtij projekti vlen të theksohet se është hera e disa që balkoni i Vlorës dëmtohet apo shkatërohet. Asnjëherë nuk ka pasur asnjë person që për të tilla akte vandale të vendoset përpara përgjegjësisë. Me 10 raste të vandalizmave, dëmtimi të saj, por as një person përgjegjës, me strukturat e shtetit dhe pushtetit, të cilat bëjnë seir dhe janë të pafuqishme për të ndaluar vandalizmat. Në të, duke parë dhe papërgjegjshmërinë, mungesën e kulturës qytetare, nuk është gjetur as një fond, sa do i vogël, që të instalohen kamerat e sigurisë, të cilat do të shërbejnë në identifikimin e personave që e dëmtojnë. Projekti ndërko, qëndroni apur, ku aty mund ta vizitojnë turistë shumë dhe mbi të gjitha në të mund të shkojnë edhe fëmijë të vegjël duke ju rrezikuar jeta. Ky vend në rast se nuk rehabilitohet për herën e tretë nga e para, por këtë radh me një dimension tjetër që mund t'i rezistojë edhe akteve vandale, pa përgjegjshmërisë qytetare, duhet të mbyllet. Të mbyllet për mos të lejuar askënd të shkojë aty, pasi rreziku për jetën është tepër konstant. Pushteti lokal duhet të ndërhyjë për rehabilitimin e një prej vendeve më të mrekullueshme të Vlorës, teksa duhet të sigurohet më parë të vendosë aty të gjithë sistemin e sigurisë që të tilla akte vandale mos të ndodhin më.